Charles Kupçan, profesor në Universitetin Georgetown, ka folur në lidhje me raportet në mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në një intervistë për Radio Evropën e Lirë, Kupçan ka qenë goxha i drejtë për drejtë. Duke i vlerësuar marrëdhëniet në mes Kosovës dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë në nivelin më të ulët ndonjëherë. Tutje, Kupçan tha se kryeministri Albin Kurti po i vendos interesat e brendshme politike mbi interesat kombëtare të Kosovës. Madje, Kupçan ka përdorur një tokfjalësh interesante, duke vlerësuar se Kurti po ja tregon muskujt dhe po ngritet kundër Washingtonit. Ngritja kundër Washingtonit, shfaqja e muskujve dhe tregimi i një farë autonomie duket se i ndihmojnë Kurtit për të fituar popularitet. Unë e shoh këtë si një lojë dritë shkurtër. Mund të jetë politikisht e dobishme në afat të shkurtër, por është e rrezikshme në afat të gjatë, tha Kupçan. Në analizën e tij, profesori amerikan ka përmendur edhe shqetësimin e Washingtonit dhe aleatëve të Washingtonit në Evropë me kthesën konfrontuese të Kurtit në marrëdhëniet me Serbinë. Madje, Kupçan sqaroi se piktura e madhe ka ndryshuar, pasi tash ka më shumë kritika drejtuar Prishtinës se sa ndaj Beogradit. Washingtoni dhe partnerët e Washingtonit në Evropë nuk ndihen rehat me kthesën më konfrontuese që ka marrë kryeministri Kurti kur bëhet fjalë për marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ka qenë një periudhë gjatë kur Serbia është parë si problem, kur Serbia e ka penguar përmirësimin e marrëdhënieve ekonomike dhe politike. Por Kurti e ka ndryshuar këtë. Tani kemi më shumë kritika të drejtuara ndaj Prishtinës se sa ndaj Beogradit, ka thënë tutje Kupçan. Në intervistën për Radio Evropa e Lirë, Kupçan pretendoi se Kurti po lua me kartën e nacionalizmit, që pothuajse në çdo vend tjetër të botës funksionon mirë. Duke parë pothuajse në çdo vend tjetër të botës se nacionalizmi funksionon mirë. Kurti mbyll institucione paralele serbe, instalon kryetar shqiptar në komuna me shumicë serbe, ndryshon rregullat e kartave të identitetit apo të targave të makinave. Si shtet sovran, Kosova ka plotësisht të drejtë të bëjë këto gjëra. Por mua nuk më duken hapa të zgjuar, nëse merret parasysh qëllimi final, që është normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë dhe hapja e rrugës për integrimin e plotë të Kosovës në institucionet atlantike, ka theksuar profesori amerikan. Megjithatë, ai e ka lënë një derë të hapur optimizmit. Kupçan theksoi se pas zgjedhjeve të ardhshme në Kosovë, që do të mbahen me nëntë shkurt të vitit 2025, Kurti mund të përqafojë një pozicion më bashkëpunues dhe më pak konfrontues. Mund të ndodhë që pas zgjedhjeve Kurti, duke supozuar se do të rizgjidhet, të ketë një qasje tjetër, sepse zgjedhjet do të jenë pas tij dhe për të do të bëhet më lehtë të përqafojë një pozicion më bashkëpunues dhe më pak konfrontues, tha Kupçan.